Dita ndërkombëtare e gjuhës anëtare është një ide për aktivitete për të gjithë mësuesit në diasporë. Paketa e parë mësimore e përbashkët Shqipëri-Kosovë, gjuha shqipe dhe kultura shqiptare, nuk është thjesht një libër mësimor. Përveç mësimeve të strukturuara, ajo ofron një larmishmëri projektesh dhe aktivitetesh praktike që mësuesit e gjuhës shqipe mund t'i aplikojnë lehtësisht në klasat e diasporës. Çdo nivel përmban projekte të ndryshme, përshtatura me aftësitë e nxënësve duke i mundësuar atyre të mësojnë në mënyrë interaktive dhe kreative. Ky artikull ofron këshilla praktike për mësuesit, se si të përdorin paketat mësimore si bazë për aktivitete kreative, lexim, poezi, prezantime dhe lojra gjuhësore veçanërisht gjatë ditës ndërkombëtare të gjuhës anëtare më 21 shkurt. Një rast i veçantë për të festuar gjuhën, për të thelluar lidhjen e nxënësve me identitetin kulturor dhe gjuhësor dhe për të sjellë mësimin në një formë më të gjallë dhe më argëtuese. Për mësuesit dhe mësueset në shkollat jashtë vendit, kjo ditë sjell një mundësi të jashtëzakonshme për të përforcuar identitetin kulturor dhe gjuhësor të fëmijëve. Një nga mjetet kryesore që mësuesit në diasporë mund të përdorin në këto ditë është paketa gjuha shqipe dhe kultura shqiptare në 3 nivele, 1, 2 dhe 3, hartuar sipas kurrikulës të mësimit plotësues të gjuhës shqipe dhe kulturës shqiptare në diasporë në Mërgat, miratuar nga Ministritë Përkatëse të Arsimit të Shqipërisë së Kosovës. Kjo paketë nuk është thjesht një libër mësimor, por përmban librin e nxënësit të ndarë në nivele, fletoren e punës për ushtrime praktike, fjalorin e figura që ndihmon në hapjen dhe zgjerimin e fjalorit shqip, antologjinë e vogël me poezi dhe tekste të zgjedhura, materiale të tjera për mësuesit dhe elemente digjitale. Paketa e 3 niveleve gjuha shqipe dhe kultura shqiptare përdoret gjithësisht në shkollat e diasporës dhe mund të jetë si kornizë domosdoshme aktiviteteve për ditën e gjuhës anëtare. Mësues bashkëpunoni me prindërit për t'i bërë fëmijët pjesë të festimeve dhe jashtë orarit mësimor me lexime, shtëpie dhe prezantime familjare. Dita ndërkombëtare e gjuhës anëtare është më shumë se një festë, është një rast për të nxitur dashurinë për gjuhën tonë, për të thelluar njohuri dhe për të krijuar një lidhje të gjallë me kulturën shqiptare, kur dihet që gati gjysma e popullsisë shqiptare jeton jashtë trojeve anëtare.